Ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Asambleja Parlamentare e Këshillit e Evropës dënon sulmin në Banjskë dhe kërkon në rikthim të palëve në dialog. Bashkimi Evropian pret bashkëpunim pa kushte nga Serbia në hetimin e sulmit në Banjskë. Ambasadorja izraelite thellësisht e prekur nga mbështetja e Kosovës për Izraelin. Moti nesër me diell dhe vranësira, të cilat pasdite mund të sjellin shi. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e mbrëmjes. Unë jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim nga Zmense Diu e redaktori edicionit Muharrem Saragjoli. Anëtar të Asamblejës Parlamentare të Këshillit të Evropës kanë dënuar sulmin terrorist në Banjskë të Zveçanit, teksa Serbisi është kërkuar që mos të ndërhyjë në Kosovë. Në debatin për situatën në Kosovë, deputetët e Kuvendit të Kosovës kërkuan që Serbia të merret në përgjegjësi. Mejreme Tajrukaj. Shtencionim të situatës në veri pas sulmit terrorist në Banjskë të Zveçanit dhe kthim të palëve në tryezën e dialogut kanë kërkuar anëtarët e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Gjatë diskutimit për Kosovën në mekanizmin ku Kosova nuk është anëtare, kanë marrë pjesë edhe deputetët e Kosovës me të drejtë fjale. Deputeti Arben Gashi tha se pra pas sulmit në Banjskë qëndron Serbia duke e strehuar edhe grupin sulmues. Prezenca e kampeve të trajnimit në Serbi nuk është vetëm shkelje normave ndërkombëtare, por edhe kërcnim për rajonin, theksoj Gashi. Nga ana tjetër, përfaqësuesja e Serbisë në Këshillin e Evropës, Liljana Pantic, ka thënë se Serbia është përkushtuar për dialog dhe paqe, por problemi është, siç tha ajo, terrori, afatgjati i Kurtit dhe dështimi i bashkisë ndërkombëtare për ta ndalur atë. Nënkryetarja e Kuvendit të Kosovës, Randa Bugujevci, i është kundërpërgjigjur anëtarëve serbe duke ia treguar shenjat në duar që i ka nga plumbat që kishte marrë nga ushtria serbe si 13 vjeçare. 25 vjet më parë, si 13 vjeçare, i ka mbijetuar një masakre të ushtrisë serbe, që atë botë ishte udhëhequr nga njerëzit që ende udhëheqin Serbin tash, ka thënë Bogujevci. E përfaqësuesin Mbretërisë së Bashkuar, Jan Persley, tha se Kosova e di se ku mund të çojë urrejtja. Terrorizmi është i tmerrshëm, qoftë në Kosovë apo në Izrael, prandaj të qëndrojmë edhe të solidarizohemi me këta njerëz që po vuajnë, të aplikojmë mësimet e marra në Ukrainë edhe në Kosovë. Po ashtu, tha përfaqësuesi Mbretërisë së Bashkuar. Përfaqësuesi i Ukrainës Aleksandër Mereshko ndërkaq theksoi se situata në Kosovë ia kujton pushtimin e Rusisë në Ukrainë në vitin 2014. Ai tha se nuk dyshon se Rusia me veglat e saj në Ballkan po tenton një luftë e re për ta tërhequr vëmendjen nga lufta në Ukrainë. Ndërsa përfaqësuesi e Bosnjë-Hercegovinës Sabina Gudiç ka theksuar se Kosova duhet të jetë anëtare e Këshillit të Evropës. Ajo tha se sa më shumë që zgjatet ky proces, krijohet terren për ndikimet e huaja keqadashse në Ballkan, sikurse Putini, i cili ka ndikim në Beograd dhe në Banjaluk. Me 12 maj Kosova aplikoi për antarësim në Këshillin e Evropës, proces i cili nuk është finalizuar ende. Bashkimi Evropian ka thënë se Serbia nuk ka nevojë të fshihet pas formaliteteve që lidhen me statusin e Kosovës, nëse ky shtet ka vullnet politik që të kontribuojë në hetimet e sulmit të 24 shtatorit. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian, Petër Stano, tha se pritjet e BE-s nga Serbia nuk janë vetëm për bashkëpunim të plot nga ajo, por edhe bashkëpunim të pakushtëzuar. Gjeraçina Tuhina. Bashkimi Evropiani ka porositur Serbisë se nuk ka nevojë të fshihet pas formaliteteve që lidhen me statusin e Kosovës, nëse ky shtet ka vullnet politik që të kontribuojë në hetimet e sulmit të 24 shtatorit. Pritjet tona nga Serbia nuk janë vetëm që ne presim bashkëpunim të plot nga ky shtet, por edhe bashkëpunim të pakushtëzuar, dhe nëse ka vullnet, ekzistojnë edhe mënyrat. Askush nuk ka nevojë të fshihet pas formaliteteve të njohjes, ka mjaft mënyra se si mund të ndani dëshmitë, si mund të bashkëpunoni dhe si mund të kontriboni në hetimin e plot, sepse kjo që ka ndodhur me 24 shtator është shumë e rëndë dhe duhet sqaruar plotësisht sepse do të ketë pasoja, porositi zëdhënësi i BE-s Petër Stano. Për bashkimin Evropian, pohon zëdhënësi Stano është më rëndësi që hetimet të përfundojnë sa më shpejt, në mënyrë që të krijohet pasqyra e qartë se çfarë ndodhi me 24 shtator, përse ndodhi, kush mori pjesë e kush orkestroi sulmin. Petër Stano porosit se bazuar në gjetjet e hetimeve, Bashkimi Evropian do vendosë se cilët do jenë hapat e ardhshëm në qasjen e Bruxellit ndaj Serbisë, ndaj Kosovës, por edhe ndaj rajonit të dialogut.
Kryeministri Albin Kurti ka thënë se Serbia po vazhdon ta terrorizoj Kosovën në forma të ndryshme, përfshirë përdorimin e vetës nga Rusia në Këshillin e Sigurimit dhe po ashtu ndërhyrje në mënyrë aktive për të penguar pranimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Kurti, duke folur në Liverpool në konferencën e Partisë Laboriste, ka thënë se Serbia me 24 shtator në Banjsk kishte synuar ta përsërisë atë që bëri presidenti i Rusisë Vladimir Putin në Donbas. Kurti tha se synimi i Serbisë kishte qenë pushtimi i veriut të Kosovës. President Javosa Osmani gjatë takimit me komandantin e komandës së forcave të përbashkëta aleatë të NATO-s, admiralin Stuart Munch, ka theksuar nevojën e marrjes së masave konkrete kundër Serbisë pas aktit të agresionit dhe sulmit terrorist nga grupet paramilitare dhe kriminale të udhëhequra në terren nga Milan Radojčić dhe politikisht nga Aleksandar Vučić. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca po qëndron në vizit zyrtare në Berlin, ku gjatë bashkëbisedimit me diasporën në ambasadën e Kosovës, ka thënë se grupi që ka sulmuar në Banjsk është një grup që mban kontakte të drejtë për drejta me ushtrinë e Serbisë. Qëllimi i Serbisë ishte aneksimi i një pjese të territorit të Kosovës, për nga natyra quhet akt terrorist, por për nga statusi ishte agresion, tha Konjufca. Kreu i kuvendit, Konjufca, nesër do të takohet me presidenten e Bundestagut Barbal Bas. Kryeministri Albin Kurti ka shkruar në X se është shumë i shqetësuar për krimet kundër civilëve dhe numrin në rritje të vdekjeve pas sulmeve të Hamasit në Izrael. Unë qëndroj me alatët tanë duke kërkuar ndalimin më njëhershëm të këtyre akteve, duke mbështetur të drejtën e Izraelit për vetëmbrojtje kundër terrorizmit dhe duke kërkuar lirimin e më njëhershëm të pengjeve, ka shkruar Kurti. E ambasadorja e Izraelit në Kosovë, Tamar Zif, ka thënë për RTK-n se është thellësisht e prekur nga mbështetja që po e marrin nga Kosova. Ajo ka theksuar se Izraeli është në orët më të errëta që prej krijimit të shtetit të Izraelit para 75 vjetëve. Edhe një raport nga Mereme Tajrukaj. Në një lidhje direkte nga Izraeli, për RTK-n ambasadorja e Izraelit në Kosovë, Tamar Ziv, vlersoi lart mbështetjen nga Kosova, duke përfshirë pozitë e opozitë si dhe qytetar. Më duhet të them që unë personalisht dhe të gjithë këtu, ne në Izrael, jemi thellësisht të prekur, thellësisht mirënjohës, po një mbështetje të shkëlqyeshme e të palëkundur që kemi marrë nga miqtë tanë në Kosovë, duke përfshirë partit në pozitë dhe opozitë dhe njerëzit civil nga të gjitha sferat të jetës. Kemi marrë mesazhe, telefonate, këto mesazhe, fjalët e juaja janë shumë forcuese në këtë kohë të jetë të tmerrshme për Izraelin. Ajo tha se Izraeli është duke përjetuar orët më të errëta që nga themelimi i shtetit të Izraelit, pasi terroristët e Hamasit kanë thyrë kufirin dhe kanë hyrë në Izrael. Duke hapur televizionin vetëm për të zbuluar që Qintra, terroristë të palestinës të Hamasit kishin thyrë kufirin e Izraelit duke hyrë në fshatra izraelite. Ajo me te isqaroj se deri me tani rrëth 700 njërez janë vrarë dhe mbi 2600 të lënduare të plagosur, ku disa prej tyre janë në gjendje të jetë kritike dhe mbi 130 persona, gra, vajza, fëmi, të moshuar, janë rëmbyrë dhe janë dërguar në ripin e Gazës. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Turqia nesër më 10 tetor me anë të një ceremonie do të marrë përsipër komandën e misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR. Zyrtarët e Ministrisë Turke të Mbrojtjes Kombëtare në një deklaratë cilësuan KFOR-in si një nga misionet më të rëndësishme në sigurimin e paqes dhe stabilitetit në Ballkan. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, ka dëshmuar dëshmitari i 28 Nebojša Radošević, ish reporter nga Kosova i Agjencisë Shtetërore Serbe të Lajmeve Tanjuk. Kurse gjatë ditës seanca u mbajte dhe ndaj Ismet Bahtiarit dhe Sabit Januzit, të arrestuar me 5 tetor në bazë të një urdhër arresti të lëshuar nga dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, ku akuzohen për pengim të personave zyrtare në kryerjen e detyrave zyrtare dhe friksim gjatë procedurës penale. Bahtiari e Januzi janë deklaruar të pafajshëm.
Në Kosovë, sot ka filluar vaksinimi kundër gripit sezonal për qytetar në të gjitha qendrat e mjekësisë familjare. Zyrtar nga institucionet shëndetësore të imunizimit u kanë bërë thirrje qytetarve, sidomos personave më të moshuar, që të vaksinohen për të mbrojtur nga gripi sezonal. Mediumet izraelite kanë njoftuar sot se Federata e Futbollit të Izraelit edhe zyrtarisht i ka bërë UEFA-s kërkesë për shtyrjen e duelit me Kosovën për shkak të luftës. Ndeshja mes Kosovës dhe Izraelit ishte e parapartë të luhet me 15 tetor në Prishtinë në kuadër të grupit kualifikues për Euro 2024. Klubi i basketbollit Trepça nuk do të luajë javën e ardhshme kundër Hapoel Galil Elionin në kuadër të FIBA Europe Cup. Kjo pas shpërthimit të konfliktit izraelito-palestinez, me që rastë shtëpia kryesore e basketbolit në nivel kontinental ka pezulluar ndeshjet e skuadrave izraelite për kohë të pacaktuar. Ndeshja mes Trepçës dhe skuadrës izraelite ishte planifikuar të zhvillohej me 18 tetor. Lajme nga bota. Ushtria izraelite thot se ka rimarë kontrollin e të gjitha komuniteteve rreth Gazës më shumë se 48 orë pasi Hamasi filloi me sulmin e befasishëm. Zyrtarët izraelitë thonë se të paktën 900 njerëz janë vrarë në sulmet e Hamasit. E nga ana tjetër, zyrtarët palestinezë thonë se më shumë se 550 palestinezë janë vrarë. CNN shkruan se Hamasi paralajmëroi sot se pengjet civile do të ekzekutoheshin pa paralajmërim dhe se vrasjet do të transmetoheshin nëse Izraeli synon njerëzit në Gaza. Grupi pretendon se mban më shumë se 100 pengje, duke përfshirë oficer të ushtrisë izraelite. Ministri i mbrojtjes i Izraelit tha se ai ka urdhëruar rrëthimin e plot të Gazës, duke ndërprerë energjinë elektrike, ushqimin, karburantin dhe ujin në enklav. Parashikimi i motit. Sot ka mbajtur mot me diell dhe pjesërisht i vranët, temperatura maksimale shënuan 23 gradë Celsius. E për nesër, Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës parashikon mot me diell dhe vranësira të shpërndara. Vranësirat gjatë pjesës së dytë të ditës vende mund të sjellin shi. Minimalet do të lëvizin ndërmjet 6 e 9 gradë Celsius, ndërsa maksimalet ndërmjet 20 e 24 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju falënderit për vëmendjen, mirëmbrëmje.